Koço Devole me koronavirus rikthehet në intubim pas daljes nga spitali. Aktori njohur i humorit Koço Devole është infektuar nga koronavirusi. Burimet bëjnë me dije se ai ndodhej prej disa ditësh i shtruar në Spitalin Infektiv. Pas përmirësimit ai kishte lënë spitalin dje, por situata shëndetësore e tij është përkeqësuar dhe kanë rikthyer me urgjencë në spital duke vendosur në intubim. Devole është një nga humoristët më të njohur dhe më të dashur për publikun në Shqipëri. Thank you.